kali Skënderbeut, është femër apo mashkull? Mashkull, ai duket ku i ka koqet atje. Mashkull është. Jo, po ja, i dalë. Ai shkojnë tërë popull, është mashkull kali Skënderbeut. Si? Mashkull, se nuk zgjodhi një femër Skënderbeut. Po femër, kali apo Skënderbeut femër? Se nuk zgjodhi një kali femër. Ah, po ja. Është më fuqishëm kali mashkull, edhe burri është më fuqishëm na femra. Po kali femër si quhet? Kali femër quhet pel. Nuk e di, duhet me pa. Po shika. Ja të leke, për balë. E ke pa pra meti, s'kam qërë të mbrota. Ma shkot. Kër peti? E sha, se kam pa që paktën 80 vjetë. Sa vjetë? 80, s'kam dhe bërë po. Edhe këtë lorë që është ma shkot? Pa tjetër. Po këtë ma shkot, që ka zhëtë ma shkot? Po kalin që ashtë ka kaju zoti. Nga femna ka del ma shkot, del femna. Kome dy artikuj. Kali femër si quhet? Ah, një pyetje shumë të lehtë më ke bën. Pela. Kali Skënderbeut? Po. Mashkull? Po pse mashkull? Ku dallova? Mashkull sepse mashkulli ka qenë më i fort në atë kohë për sulmuar se sa femra. Prandaj edhe kali është mashkull, ka qenë mashkull. Kam një pyetje tjetër. Kali femër si quhet? Pel. Pel. Bravo, gjeta. Po, diçë mashkull. Po marrë si takon, është gjenia që e përcakton, nuk do të na bësh këtë pyetje. Se kam bërë rënë ndonjëherë. Kjo shifa. Mashkull. Po kali femër si quhet? Pel. Po pela është femër, kali është mashkull. Akoma se keni marrë veshin. Ju të rinë. Po shifa. Nuk e shëf dot, nuk e di. Po pse nuk e shëf dot? Atë se ti unë. Nuk kom bë test. Shifa i herë. Nuk du të shofë. Nuk du të shofë. Ska rëndësi për ne, për ne ka rëndësi heroj. Voilà. Po kali femër si quhet? Pel. Po dil këti nga ana këtej. Ky kali Skënderbeut. A është femër, a është mashkull? A është femër apo mashkull? Po më ndo, u shifë dhe më thuaj. Pas ke komplekse nga kali. Kush? Ti pra. Sa ora? Është një ora. Vërde? Pa. Në falë pra për hidin. Si që e këtë kali femër? Pumëshur, i thoi të në. Si? Pumëshur. Pumëshur? Po, të në. Falem diri. Po si që të kali femër? Pel. Pel? Kali Skënderbeut. A është mashkull apo është femër? Mashkull. Si mashkull? Ku e pesë, këtheve fare kokën? Si? Nuk e këtheve fare kokën të shifje? Këtë më pahër tjera. Ha? Shka me vëjtë të shafë ma. Po, kali femër si quhet? Pel. Pel? Ska në një emër tjetër? Po mund të ketë, mund të ketë di. Mirë, falem derit.